tuaj që na habitin, unë e kumë bu një postem në Instagram, ku i kumë tu njerëzve me bo pyjtje për dinin. Pyjtje të në kurën shumë, po unë i kumë zgjetë disa pak ma spicy. A e gati me nga të reguasht të vërtet, a jo, pyjtja e par. A e ki blerandon djallë të halës? Nuk kam komend. Është një prej pyjtjeve bombarduse, mu për dit në Instagram, vjene njejta pyjtjeve... Edhe une... Tja e ke pas Libertën qiktezës. Jo, për opinionin e gjirë, jo, kur një duke kom njoft Libertën, vish njeri nga taku për kafe me pol për beg, ju betohem. Dente... Nuk kom koment. Okej, pyjtja tjetër. Cili është lojmi më absurd i këti viti në lidhje me produksionin e Bigot? A di qka, ndërsta qaq shumë që... Nuk është puna që jemi distancu për e komendë, se jemi mësu edhe në vitin e për vitin e kalumë, po për shambull, lojmi më absurd ke, hajde të tabojmë në projimin ku shpallën... Të preferuarit. Të preferuarit. Duhet me ditë që gjatë Bigut edhe gjatë transmitimit live, jo gjithmonë një jenë nështë në gjendje të mirë. Po. Ka projma që fakt unë kam qenë me temperaturë 20 grade dhe 20... Edhe kemi mbajtë projmi. Në vitin e kalumë, një nida, sa ka qenë shtatë zonë, në fakt, gjatë të transmitimit të drejtë për drejtë, ajo veç ma ka bo me sy që nuk jam mirë, unë e kam jetës për para, kam kërku publicitet edhe para se me përfundu publiciteti, një nida është ullë edhe ka vjellë në skenë. Ndodhin gjërat e tila. Kështu ka ndodhë edhe në projimin kur u shpallën të preferu.